një vijë duhur. Të kënaqur nuk është fjalë e duhur. Fjalë e duhur është shumë të lehtësuar dhe shumë të nderuar që po ju shërbejmë në kohë reale mira e mira gjyshëve e gjyshëve pa asnjë dallim, duke ju rikthyer buzëqeshjen dhe duke ju dhënë mundësinë që të dalin lirisht nga shtëpia për pak kohë, ndërkohë që do të vazhdojmë intensivisht pa undalur për të realizuar objektivin e 500,000 të vaksinuarve brenda muajit maj, që besoj dhe mund ta tejkalojmë me ritmet që po ecim, fal një organizimi absolutisht fantastik të bërë nga Ministria e Shëndetësisë, fal ndjekjes në kohë reale të punës në gjithë territorin nga ministria, nga drejtuesit e shërbimit dhe nga të gjithë përgjegjësit e ekipeve të vaksinatorëve, fal edhe punës së vaksinatorëve. Sot mund të them që ne do t'ja dalim më shpejt dhe më mirë se shumë të tjerë në këtë kontinent, dhe natyrisht kjo është një arsye për të qenë shumë krenar, sepse nuk ishte as pak e lehtë, ndërkohë që siç po shikoni në rajon të tjerët në pjesë të rëndësishme e vendit rajonit akoma nuk po çajnë dot dhe janë me dozat simbolike të marra deri tani këtu e atje, por që nuk hyjnë, nuk hyjnë dot në vaksinim masiv. Ne jemi futur në vaksinim masiv tashti dhe nuk do ndalemi. Ambicia e madhe për ta lehtësuar sezonin turistik tani më nuk është një dëshirë e madhe, po është edhe një objektiv i arritshëm dhe ne do të arrijmë. Apo shpërdohet për fushat vaksinimi siç pretendon opozita? Po ç'më duhet mos e ç'a pretendon opozita? Zoti kryeminist, spoti juaj është kritikuar se shkel ligjin.